penaltin një prekje. Shartazi me dore, Mutalinov, një tjetë 11 metrës për Shkëndinë e Tovës. Shpërtheu në të majtë, aktivizoj turbon, Ljubqo Doriev, dhe këtu Zinu Laj, përbujt godiste portën, pa qartë edhe në, qa sigur pa me tishtë të drejt për drejt, ajo prekje me dorë, dhe tuket, nuk ka nevoj për replej, pa fund për përsëritje, sepse është e qartë prekje me dorë në djathe, Mutalinov kartoni 2 divert për të kartoni kush, nga pika e bartë, tashmë është Doriev. Nise Doriev, një goditja ti saj, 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 qetë. Ljubqo Doriev, 0-2, Shkëndijat e Tovës. E dërgonë Kasafort, kalimin në raundin tjetër. Goli tretë me fanelën e skuadrës të titë re.